Ju përshëndes. Dikush helmoi një familje të tërë me një bar që e kishte parë në një film televiziv, në Breaking Bad, që padyshim e keni parë, por unë do t'jap versionin tim se çfarë mendoj për këtë histori. Ka ndodhur në Itali para pak ditësh dhe doja ta diskutoj me ju. Meqense gjendemi këtu, kush është rastisht nëse nuk e ka bërë ende bëjni like faqes dhe videos që të shihni sërish dhe faleminderit që jemi për bashkë. Sinqerisht, faleminderit për mbështetjen. Arritëm 60.000 dhe unë ju falenderoj, sinqerisht. Dhe po thoshja, ka ndodhur në Itali me ricin. Ricina është një lloj ricina që thon këtu, por është një lloj bari që është ka edhe të bardhë, por kryesisht ai që është si i kuq rrend. Dhe në qoftë se lëngun e tij qoftë edhe 1 gram të atij lëngut, me fjalë qoftë se e pi, është lëng që prodhohet nga vetë bima, të vdes edhe një njeri. Me fjalë, me kalimin e ditëve vdes, nëse nuk merr masat e duhura shumë shpejt. Dhe ajo çka ka ndodhur këtu në Itali, pra në një familje kishte ndodhur një fatkeqësi që nuk e kishin kuptuar ende. Ato ndiheshin keq, pra gjithë familja u ndje keq dhe shkuan në spital. Spitali tha keni vetëm dhimbje barku, nuk mundesh sepse nuk bën analiza të detajuara të gjakut. Dhe shkuan në shtëpi, po shkuan edhe një herë pastaj në spital ditën tjetër. Dhe përsëri ditën tjetër po ashtu. Pra po kthyen, por herën e tretë me fjalë humbën jetën. Nën e bi. E bia 15 vjeçe dhe nëna 50 vjeçe. Dhe ka shumë mundësi që ka ndodhur brenda familjes dhe do të them se përse ose dikush që i ka ftuar për darkë. Tani unë po jap versionin tim, por doja të diskutoj me ju pikërisht për këtë. Atëherë, ata që kanë hedhur këtë, kanë parë padyshim Breaking Bad, më falni, që është ajo një film serial me disa mafioz, padyshim e keni parë, që aty flitet pikërisht për këtë lloj bime, sepse kjo lloj bime përdorej që nga kohrat antike për të helmuar mbretër ose të helmonin njerëzit. Bile do t'i them në vitet 80 mos gaboj, një spiun rus është vrarë pikërisht me këtë, pra e kanë helmuar me këtë lloj bime, sepse nuk kishte gjë tjetër, si duket, ky që helmoi, dhe shkoi në një vend aty si duket ka kërkuar, shkoi në një vend në periferi të qytetit dhe gjeti pikërisht atë bim. Dhe mbasi e bëri lëngun, e hodhi diku dhe ja ka çuar në ushqim. Ajo me kalimin e kohës hyn në gjak, pra ka një substancë kimike shumë të fortë që hyn në gjak dhe në një kohë të shkurtër mund të krijojë dëme të pariparueshme. Kështu që nëse nuk e kap në kohë, vdes. E njëjta gjë që ndodhi me këtë familje. Meqense tani ky ka qenë edhe administrat bashkie, pra ka marrë pjesë në administrat bashkie, më duket ka qenë edhe kryetar bashkie, pra ky zotëria ka shumë mundësi që dikush që e ka patur inat mund t'ja ketë punuar. Dhe ja ka punuar në ndonjë fest, ku mund të ketë qenë ndonjë fest, sepse kjo lloj bime, nëse me fjalë pas 3-4 ditëve, ditën e 5 me fjalë t'i vdes, kaq. Nëse ata kanë me fjalë u kujtojnë se ku mund të ketë qenë përpara atyre 5 ditëve, unë jam i bindur që ta gjejnë. Megjithatë është një fshat i vogël, thonë dhe njerëzit llomotisin. Për më tepër, po janë mbledhur ato hetimet në një vend të posaçëm dhe mendohet që duhet jetë një njeri i tillë. Pra një njeri i familjes. Por unë them që është padyshim një që e ka patur inat kur ky ka qenë në bashki, mendimi im. Dhe mund të jetë jo shumë larg, por mund të jetë shumë afër. Mund të jetë edhe ndonjë pjesë i familjarëve. Normal, familjari 2, 3 ose 4. Dhe ata pa e kuptuar sepse ku e kanë gjetur. Ç'është e vërteta, këtë lloj bime e gjen edhe me fara, ose lëng, ose kërciri i saj. Por mund të them që mund të gjendet edhe në deep web. Lexova që në deep web shiten çfarë të duash. Shitet edhe kjo, biles shiten edhe helme çfarë duash. Dhe unë doja të pyesja juve, si ishte mundur që në deep web ose në dark web shiten këto gjëra që janë kaq të thjeshta. Nuk e din ata mjeshtrat që bëjnë kontrollin, pra kontrollin e këtyre rrjeteve sociale apo të
të webit, apo ku ta di unë, kaq të fortë që kërkan këta që bëjnë këto marrëzira që nuk i kap dot shteti. Më vjen për të qeshur. Sepse nëse çdo gjë do të jetë e pastër, çdo gjë do të jetë mirë dhe çdo gjë do të jetë perfekte, atëherë nuk kanë pse të jenë të marrin rrogën avokatët, gjyqtarët, politikanët, apo jo, si thoni ju. Kështu që unë mendoj që ky është fakti kryesor, sepse është e thjeshtë. Megjithatë, doja të thosha që si është e mundur që të zhdukësh një familje të tërë për një inat. Sepse padyshim është një lloj inati. Nuk mendoj që është për gruan, se çfarë kishte vajza, 15 vjeçe, vdiq. Dhe gruaja e këtij. Ky mbijetoi ndoshta nga doza që mund të ketë qenë doze pakët, sepse në gjakun e të treve është gjetur një sasi e madhe, por kryesisht në atë të vajzës. Ndoshta ajo ka ngrënë më shumë nga lloji ushqimit që i kanë dhënë. Ku i dihet. Megjithatë, sot nuk është më si dikur. Sot kemi teknika të sofistikuara, pra shteti ka teknika të sofistikuara që mund ta gjejnë në çdo lloj mënyre dhe sa të duan dhe kur të duan se kush e ka fajin. Është e thjeshtë, me një fjalë, sepse sot kemi telefonat. Dhe telefonat arrin në destinacion nëse bëhen e time. Dhe do të shtoja dhe diçka tjetër që nga kohrat antike çdo gjë bëj me anë të barnave. Ishin barrat ato, nuk janë sot përdoren elme të sofistikuara, por dikur bëheshin të thjeshta me lloj barrash. Jo vetëm për të kuruar, me fjalë edhe për të bërë medikamente, por edhe për këto budallëqe, me fjalë për të filmuar dikë. Dhe ky ka qenë problemi kryesor i shkencës moderne. Që shkenca moderne, këto lloj informacionesh duhet që ti mbaj sa më sekrete, mendimi im, sepse në rast të tillë, për shembull, që i gjen qoftë në deep web, në dark web, por qoftë edhe në këtë serinë televizive, që duke e thënë publikisht, njerëzit ndryshojnë mendim. Për shembull, do t'ju them, është statistike kjo, në momentet kur kur flitet në televizor për vrasje, a e dini se çfarë ndodh pas një muaji? Përqindja rritet. Është statistike, nuk është se e them unë këtë, unë vetëm ja u përcjell. Është statistike sepse ngulitet në trurin e njerëzve. Pra i ngacmon trurin disave dhe ata shkojnë dhe bëjnë krime. Pra sa më larg t'jenë këto dhe aq më larg është dhe mendja. Sa më larg t'jenë dhe këto helme ose këto informacione për këto budallëqe, aq më larg qëndron edhe mendja. Dhe në këtë rast, unë mendoj që duhet të përqendrohen në dy pista. Ju çfarë mendimi keni? Pista 1 është interneti. Pista 2 janë telefonatat. Këto dyja jam i bindur që i gjejnë me njerëz se kush e ka bërë krimin. Ju çfarë mendimi keni? Kalofshi një mbrëmje të këndshme.